Ele tu nu cușa fi în rom, pe stai tu a fi în social. Un dica stile. Un dica stile îți voi. Si pa bustă cu ce și ea mi-am vulnerabil. Unde ești atât pe godasăș? Koala e vogel. Ha? Koala e vogel. Koala e vogel? Te godita. Kjo më bëri për qesh. Ja, kjo është optimi. Po do një gjë që të më ngresh nervat. Po pse duhet të bëj me nerva? Po un jam front jo. Do të të them një gjë. A jam front jo? Po do mbar sekret. Do ta mbaj sekret? Po, atë që do të them. Okay. Hajde. Po, zibe që të mbar se ti del me të madhe dhe fillon Big Brother-i, po më qësë në thot Big Brother-i, thua e si t'ja bëju? Jo, Big Brother, am vlaj ma thë që tjetër, po ti të banë orët më se nëzirë sekreti. Ha. Jo të vesh tani e të flasë. Nuk e nëzirë. Po ti më me një fjalë mua dhe direkt më nëzirë. Kemi dhe frikë ola të bëjë mua bëndë në ti. Me mu? Po, për zotin. Me mu e këtë thë, unë jam karakter besnik. Qa besnik, ti dijon një fjallë atje, i themu në ekipa kotë, se qa më vinë në mëndje. Qështë e kjo ekipa që me qëra fjallë, qështë e kjo ekipa që the, se për si meritoni? Jo, po se thot meritoni vedëm të. Ekipa e thot vetë të meritoni, e ka thë. Se ku e diti arsyet pse e themu në. E ke njës me thonë brapa, që mos më bëj misterios në kose, aj që gjo e dim. Ma thuj sekretin, mos e thuj ma ekipa. Nga e më origin, Vlora, thë vlonjati ekipa, what the f? Trego ma sekretin. Dhe të anëtemi nuk e disë, më inspiron besim, kam frikë që do ma shesë dhe tregu direkt. Për zotin, ti së mban sekret. Ti do më thush me një sekret që do më nervozosh mua. Jo, do të them një sekret që është si ai qelë si kutisë pandarës. Po shoku tim të ngush, mund t'ja them? Që është kamera? Më ndoj se kamera already dhe dëgjoj këtu. Me vo, kamera le t'a dëgjoj, mos t'a dëgjoj këta. Kamera dhe dëgjoj këtu. Problemi është që nuk dhe të më ndjerë sekreti. Okej, nuk t'a ndjerë. Nga dhe të betojesh. Ja, ja, s'mi afton. Nuk mi afton. Nuk mi afton. Dhe të më bini. Dhe të betojnë. Për kokë time nuk e nëzirë sekretin. Kokën të ndje, ke kokë ti. Po duat të di një që sekreti është të digradën e betimit. Shikon të disgradën e betimit. Po e do një sekret, është sekret. Që mund të apërdorë është të qeles magjik të apësh dyër. Të apën dyër? Po, do të apën shumë dyër. Ti heshtur, i heshtur, po ri monton e i qeles. Marja ngozit mërshëm. Merovingji, e ke parasysh ato? Qelsa druri besoj. Bëndë qelsa. Apo qelsa të fort. Dua të disa i fort është këtë qelsio, të disa të fort a biben. Leja ndërgjegjes të në këti gjë. Për kokë të ndërgjegjes time? Së mjafton. A do qohen? Së do qohesh? Po se... Po më ofendojnë në besnikrit. Spo, jo, spo të ofendojnë. Që s'po matë pulsin se sa besnike jam unë kur... Me di që jo të kam parë që një jë di jo nga mua, vete vrrrrr, vete me përshpje dhe mindes të gjithë këta. E tha, i poshtri. Ja kam parë se si vete direkt, si ato rosakët e vegjil, tek, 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 tek. Po fronti jo të jetë. Vete aty edhe, e tha, i pash, unë në gjohë. Mos më komento si rosak i vogër, se në horoskop jam dragoj. E më mirë të shqitim ke bërmizmo. Së më nga nge latri. Bëja vetët më rimang. Bëja ke qika të tiki, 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 suki, suki. Absolutely. Kështu që... Ma thuaj sekretin. Do bitë, kam për sekretin. Atërë, unë sekretin do e komentoj veç me kamerat që janë... E, dhe të digjenjë këta. Jo, jo. Kamerat do na i digjenjë sekretin edhe taninja. Problemi është... Po këta jo, nuk dhe flasë me asë një nga këta. Betohem. Êshtë qeles që apë dyrë. Ma thua e njërë sekreti. Betohem që nuk e thëmë. Betohem. Shiko, nëse... Betohem. Po betohem, të betohem që nuk... Dani, do betohesh apo s'do betohesh? Ore, të betohem, o vdi që a plasta. Betohem. Ore, ja! Ja. Pas i ta kesh parë, me nësit e tu, do t'a vërtetosh. Që është e vërtetaj, që po t'a themu... është analiza jo të që mund t'a dali më së të kohë? Jo. Unë do t'a them një
sekret. Mhm. Ti do ta vërtetosh sekretin. Mhm. Ne do vish do më thuash, kam të drejtë apo jo? Let's try. Hajde lozim. Okej. Okay. Falojesh? Ja. Okej. Po më betoj që do të thuash. Të betojm çfarë. Pa e vërtetuar e do vish do më thuash, po të gënjej apo jo? Okej. Okay. Okej. Okay? Okej. Okay. Betojm. Ne, së betim. Po të betojm. Po të betojm. Jo, jo, më pëshërë të nuk lejarë. Ja, me kemi mikrofonin këtu, po s'do të shikojnë ata. Se janë duke në ruaj tu. Atere, hërë. I se konë, se këna i mua bë. Êshtë duke ndodhur një flirt në shpi. U që që atë raftë e mjë, a thashtë të që do në thoje. Ka duke tu. Po, këtu është e bukra, që ta shikosh. Po, sa doli në i gjë. Urdo? Jeme, ja, ishte një... Ringun. It's happening. Ring, ring. Po, ti duhet ta gjësh kush. Me këtë. Këtë si të një këtë. Mhm. Për dora të sensin të ndë gjashtë. Edhe dua pastaj të ta diskutojmë të dy bashkë. Si është duke u zhvilluar kjo gjë. Edhe nëse ti e ke nuatin, se nëse ti e ke nuatin për ta kuptuar, unë do të heq kapelen, do të pudh dorën dhe do dal para kamerës dhe do them Roza Lati kampione. Po, Hikor, I don't trust you, motherfucker. Nuk të besoj fare hiç, sepse mua sa ke ardhmë ke thënë je lojtar shumë i zgjuar. Po, nëse e gjën kush. Je lojtar shumë i zgjuar, po çfarë si lojtar shumë fort. Nëse